Këta janë që mënohen me tutë shqiptarë dhe me kaserat shqiptarë. Këta janë, hajde të bo pak, veç t'ju shoh, që që balkoni, që ku keni balkon? Që janë, hajde vramli, rremni që ju mangupa të kujtë ju. Ju jeni mangupa me fjalë, jo me punë. Lashat vogël jeni. Rritën pak, rritën. Për me që keni dikush të shtëpia, do të thonë sureti më i mirë është që ky që duhet me marrë. Merrni si suret edhe kejt me çfarë të keni në shtëpi ikun. Që që më kam bo, më kanë hi sretën e flajtën, se kum po, që lipi qëto. Kur do dhe qika me fshi shpi dhe rej vëzdas, më së që po këtë foto. E ju më këthy më tranu, e këshin qitë edhe poshtë, që që e këshin bo? Ja ka vjedh një aerokrem diku në qkretit në i thmi, e këshin bo zili me aerokrem. Se ka orë marë, por me aerokrem e i thmi, 2 vjetë që jena. Qa s'po një ka njeri, runa zë. Burri si bën ato, burr. Për qa me bo më bo mangup. Ta pshurri mangup llokin në këllëshor. Hajde ku përmendu. Hajde të vroni, hajde rremni, hajde. Hajde që kena vetën, një më kërkon zërkom, hajde vroni bobën. Hajde vroni bobën, shpi më keni. Nuk iku për i shpi, për s'ta. Po ishtu i s'ka më shkojne. Hajde, hajde. Po mas hajde tinca. Hi live e kallëzon mangup që ashtu. Ki me marrë ramën. Hajde rrem në shpi. Hajde, hajde. Që i sonte apet, që i? Hajde sonte dhe remni natën, kur doni ditën. Dhe në derës, ju një honja, ju qini kallaj. Hini mytë në shpi. Hajde, hajde. Me fjalë bu, po me punë ju. Keni të vogël. Se keni të madh si boba. Për ata, rënjorë që jam këpu dikur që jam fshinë unë. Eshtë një pishkën sonë, shëni. Nuk kemi rëzu shumë për se një shqiptar me shku në shpi me lipit sëretat majmunave, si vjen marrë në një shifre, me konë që kom bo diçka. Po pa kur gjithë vjen mu kanë gjumë nga plakti. Këtë që ti je më i fort? E jo marrë, nuk doron kërë kështu. Doron këta klëshaqe që i nëzonë në klëshaqe, jo, baba jo. Baba të qinonën, s'u se kom ditë. Kjo është e vërteta. Nuk du me ju ikë. E ki të prumë. Shoj ma grun, shoj ma familje, shoj ma fëmin, shoj ma këto, thuj që kjo, kjo peder, kjo kom kom kështu, kjo ashtu, që një zi zotë, po thu, bëll, bre, mo, bëll, le mu rahat, merë me dikën tjetër. Pse të çoj poshtë? Ma ke të prumë, ma ke mërzit shpirtin. Ikni bre prej meje, ikni bre harama, ikni. Unë s'po du me konë si jo. S'po du me pas po unë ju heq se jeni të vogël për mu. Unë e kam një vlerë shumë të madhe, madhe, pa e për ata ikni le me rahat. Po jo, jo, hajde, ju pres, mirë se veni të babushi. Hajde merë në cus lëngoj, hajde, baba, hajde. Mos, qërë, mos e bëni të nzoka. Hini live edhe hajde remni vromni. Kjo është e vërtet, hajde remni vromni. Për ata që se bëni bre marrina në unë qifë. Se bëni se u botë hurë. Ku, ku për atë nonë që të ka rritë, të ka qinë këtë tokë. Ku, ku për atë nonë që e shetë i shkëri në shqiptarë, në shpit vetë, ej, pa i bo, ku që heq. Edhe i në është vetë, po dhe më qënë njerëzi këto në shpit, kujtë që e kujtë dikushi. O, këlla sharit. Edhe më shtin me të ofendu, me të me qitë kaq poshtë, për shkak se s'ki vlera. Pse çfarë njeri, çfarë pa besë jeti. Më vjen shumë keq që ke shqiptarë mas po mi qim një mund të folë qështu për ty, për shkak se s'ki vlerë ti me folë. Po marrë me lipit sereta, me lyja të zilin, me kësi, me, ku për mu e, po shfamiljen, për një thmi 2 vjetë, për para si thmi shkësha cigarra, se s'kësha një zile kur nuk nasha, ti e shkrejt hala thmi të këke, që jena me aerokrem shkë një zilet. Edhe një më kom shikurim kam thmi 2 vjetë, shkojsha të këshit cigarra, grrr, kisha qef me cigarra, ti që ashtu të këke në unë, shifra, thmi kare të këke, pa zharë, po, pas kam i dashni e thminish, o shahin të mirë, merro, edhe të boba merë të suzlën, edhe shkë cigarra zili, si thmi, si 2 vjetë, si vja marrën unë ja shifra. Pas edhe për një burë, ikni pe meje, shkoni dikën tjetër, sa di boba, mirë si edhe, për ata që ikni pe boba, se një që i poshtë, unë s'ju bëj hesap që jeni, pa të vërshë se s'kam faj, nuk kam us.